Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wassalatu, wassalamu, ala rasulillah, wa ba'd. Të gjitha falenderime tona janë vetëm për Allahun Gjelle, Gjellalu i cili në kryoj dhe në furnizoi. Salavatet ja dërgojnë për igamberit Muhammed Salatu wassalam, pa që edhe shpetimi Allahut qofshin për familjen e ndershmet profetit, për shokët e ti besnik dhe për gjitha ta që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit transmeton imam Ebu Davudi në sënenin e ti nga Ebu Umamet El Bahili i cili thotë. Ka thënë pejgamberi Alehi Salatu Ves men e lillah wa eb gada lillah. Kush don për hirtë të zotit dhe kush u për hirtë të zotit. Wa a'ta lillah wa mena alillah. lillah dhe kush i jep për hir të Zotit dhe e kundërta nuk jep për hir të Zotit faqad istakmal al iman ky e ka plotsuar besimin e tij thot pejgamberi alayhi salatu wasalam ky është një prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me fjalë të shkurtra por me kuptime gjithpërfshirëse ku pejgamberi Muhammed alayhi salatu was salam po na tregon se njeriu muslimani besimtari i vërtet dhe i fort është ai i cili dorëzohet dhe i nënshtrohet Allahut të Madhërisëm. Për herë ky term përmendet në mesin e muslimanëve si koncept i cili ka ardhur nga ajetet koranore, nga vetë Kurani i famëlartë Fjalla Allahu Gjelle Gjellalu, ku i thot Ibrahimit a.s. eslim, kala eslemtu, li rabbi l'alemin. O Ibrahim, dërzohu, në nështrohu, e Ibrahimi tha, unë jam dërzuar dhe në nështruar, Zotit të botëve, Allahu të madhërishëm. Qëfar dë thot dërzim dhe qëfar dë thot në nështrim? ti dërzosh dhe nënshtrohesh Allahut të Madhërisëm sikur na jep vet Zoti i lartë Madhërisëm Kur'anin famëlar në rastin e Ibrahimit alayhi salam do të thotë të pranosh pa kushte që ti je rob i e Allahut të pranosh pa kushte dorëzimin dhe nënshtrimin ndaj të plot fuqishmit për cilin ne kemi vazhdimisht nevojë për të është ai i cili na krijoi është ai i cili na rregulloj, është ai i cili na furnizoj, është ai i cili për cilin kemi nevojë, mëngjes e mbrëmje, natën dhe ditën. Kemi nevojë për gjithçka, madje kemi nevojë jo vetëm çdo natë dhe çdo ditë, por çdo orë, çdo minutë dhe çdo sekond për Allahun e Madhërisëm i cili na krijoi. E që ti dorëzohemi të madhërishmit dhe ti nënështrohemi ati do të thotë që të pranojmë gjithka që vjen prej Zotit. Ta realizojmë atë dhe ta praktikojmë në jetën e përdiqme ashtu si kur donë Zotit, ashtu si kur në tregoj Zotit, ashtu si kur në përcaktoj Zotit, duke mos shtuar diçka nga anajon, duke mos ardhur me sajese dhe shpike nga anajon, në këtë formë në imi dërzuar dhe në nështruar Allahut madhërishëm, ashtu si kur në formën urdhërore, Allahu Gjelle Gjelalu i thot Ibrahimit a.s. Eslim, dërzohu në nështrohu, kale eslemtu, li rabbi l'alemin dhe Ibrahimi a.s. tha, unë vërtet jam dërzuar dhe janë në mështruar zotit të botëve. Andaj dhe, Allahu i madhërishëm nuk nështrohu, i ja ala në dorë njëriu të përcaktoj formën dhe trajtën e adhurimit me cilin do të adhuron të zotin e ti që e kryoj. Por ja përcaktoj vetë, përse, për dy arsye. Arsye e parë, është se njërzit nuk do të binin dhe që të gjithë ata për formën dhe trajtën e adhurimit sepse mendimet janë relative. Unë dua të falem më shumë namaze, sepse mendoj se Allahu Gjellegjilalu meriton më shumë. Një tjetër, mund të fal më pak namazet duke menduar se është e mjaftueshme. Dikush tjetër thotë nuk ka nevojë për adhurime fare, mjafton besimi i zemrës. Dikush tjetër thotë, jo, duhet që gjithë që është në zemër për besimin të shfaqësh të paktën me fjalë, pra unë i besoj Zotit që më krijoi dhe është e mjaftueshme, nuk ka nevojë për namaze agjërime kështu me radhë. Dikush thotë, jo, Po si ka mundësi të jesh ti i sinqert që me besimin në zemër nuk e shfaq me fjalë dhe atë që thua me fjalë nuk e dëshmon me punë konkrete? Pra, mendimet janë relative në mesin e njerëzve, andaj dhe Allahu xhelle xhelalu e përcaktoi vetë formën dhe trajtën e adhurimit për krijesat, për ne, për gjindët dhe për njerëzit në mënyrë që ne mos të kontradiktohemi me njëri tjetrin, dhe mos të vim me forma dhe trajta të ndryshme të adhurimeve, si pas mendjeve tona, ndoshta dhe si pas dëshireve dhe pasioneve tona, por Allahu i madhërishëm është a i cilje përcaktoj. Kjo është pjesë e dorzimi dhe në nështrimit. Nga anë tjetër, Allahu i madhërishëm nuk në la e në dorë sepse, ne në natyrën tonë njërzore jemi njërez të cilët gabojmë, jemi njërez të cilët jemi kriesa që nëzitojmë dhe përjedhoj në jemi të pushtuar ose jemi të përbër Si krijesa, imi pjesë e natyres njërzore të pasioneve dhe dëshirave dhe përjedhojnë ne, ndoshta edhe kur nuk e kuptojmë, ndoshta edhe pa dashje, mund të vendosim për diçka, mund të gjykojmë për diçka, ndërko ne imi pjesë e dëshirave dhe pasioneve të brendshme që nështyn për të marrë një vendim, ose na nxitin për të për të gjykuar për të gjykuar diçka dhe për rëdhoj deri në formën e adhurimit ne ndoshta nuk do të mundemi të japim formën më të mirë të adhurimit për Allahun e Madhërisëm duke qenë se kemi mangësi andaj dhe Formën e adhurimit e përcaktoi ai i cili është i plot, ai për vetveten e tij duke na kërkuar atë formë ne si krijesa për të adhuruar atë plotfuqishmin Allahun subhanahu wa taala nga anasjter duke e ditur shumë mirë forcën e pakufishme të Zotit diturinën e tij urtësinë e tij sa i madhërisëm është ai sa i plotfuqishëm është ai burimi i mirësive burimi i begative burimi i furnizimit burimi i riskut burimi i gjithçkaje mbi gjithaj është i gjithëmshirshmi atyre kemi nevojë për të dhe duke qenë se bët fjalë, dhe më thënë, raport mes një kryese dhe kryusit suprem, dhe të thotë që vërtet kërkot për e neshtë dërzomi. Dhe në nështromi, jo sepse është një urdhër hynor, por sepse nuk dhe ne kuptëm që nuk mund bëjmë do të ndryshe, andaj dhe të gjithë këtë, pejgamberi Alehi Salatu vë e përfshin në përmet këti hadithi kaq të bukur dhe kaq që brilant, duke thënë, men ahabbe lillah, wa abghada lillah. Kush don për hir të Zotit. Dhe kush urren për hir të Zotit. Kush je për hir të Zotit dhe kush zbrapset nga dhënja për hir të Zotit, fa qad al iman, ai e ka plotsu besimin. Nga ana tjetër ky hadith na bën të kuptojmë dhe plot hadithe të tjera që ti je musliman, ti e besimtar, por kjo nuk do të thot që ti e ke plotësuar plotësisht besimin tënd. Dhe njëra nga ato punë, madje nga më të rëndësishmet, që ti të kuptosh se je i plot në besimin tënd, e ke plotësuar besimin tënd dhe ke formuar një imunitet të fortë në besimin tënd, është pikërisht ky hadith i pejgamberit alayhi salatu vesselam, i cili në të njëjtën kohë na bën me dije dhe na në nxit që ne të kuptojmë se ose të kërkojmë se cilat janë ato gjëra që Allahu i do dhe cilat janë ato gjëra që Allahu i urren në mënyrë që unë të dua atë që do Zoti dhe të urrej atë që urren Allahu i madhërisëm nëse unë vërtet jam dorzuar dhe jam nënshtruar plot fuqishmëtit Allahut subhanahu wa taala të ndruar vëllezër dhe motra ne dim fare mirë që njeriu nuk e ka të lehtë të jetë i sinqert në gjithë shka, pavarësi se në shumicën e rastave, njërzit shfaqin sinqeritet, ose më mirë të themi pretendojnë se janë të sinqert. Pretendimi është diçka dhe praktika e vërtet, e vërteta është diçka. Përse? Sepse neve në ka lemruar pegamberi Alehi Salatu e në plot hadithet të ti profetike, se sinqeriteti nuk është diçka e letë është një sakrific, Është një bindje që fillimisht buron nga zemra. Pse nga zemra? Sepse është vendi i ndjesive. Është vendi ku mblidhen dëshira dhe pasionet. Është vendi ku mblidhen uh, qëllimet e ndryshme dhe qëllimet mund të jenë të mira dhe mund të jenë të këqija. Andaj dhe shikojmë tek njerëzit, ata ndahen në tre në tre kategori. Kategoria e parë janë ata njerëz të cilët gjithçka e bëjnë për hir të Allahut mëadhërish. Kategoria e dytë janë ata të cilët e din që Zoti ka krijuar dhe ky Zot i ka, ka urdhëruar për të ecur dhe për të jetuar në një, domethënë në thonë, një sistem konkret që gjë që e përcaktoi vet Allahu i Madhërisëm, por ata i bëjnë punët jo për Zotin, por i bëjnë për dëshirat dhe pasionet e tyre. Por kemi dha ata njerëz të cilët i përzin kategoria e tretë, e duan Zotin dhe i bëjnë gjërat për hir të Zotit por duan dhe jetën e kësaj bote aq shumë sa e, kanë lidhur zemrën e tyre fort në jetën e kësaj bote dhe kanë dhe ata dëshirat e tyre, qëllimet e tyre që lidhen me jetën e kësaj bote dhe s'kan që nuk lidhen domethënë drejt për drejt me Zotin dhe për rrydhoj i përzin punët për dhe qëllimi, unë e bëj një punë dhe për Zotin, e bëj një punë dhe për dëshirën time të brendshme, synimet e mia, qëllimet e mia, pasionet e mia dhe në fund fare Vetëm Zoti është ai i cili din se cila ka qenë më shumë dëshira për Zotin apo dëshira për jetën e kësaj bote, dëshira për Zotin apo për lakmin, dëshira për Zotin apo për famë, dëshira për Zotin apo për syfajsi, për shkaqe të ndryshme, dëshira për Zotin apo interesi, dëshira për Zotin apo frika nga krijesat, dëshira për Zotin apo dëshira për përfituar sa më shumë nga jeta e kësaj bote. E ke bërë vetëm për Allahun Xhellaj Xelalu apo është përdorur feja e Zotit në mënyrë që ti të, të përfitosh diçka nga jeta e kësaj bote dhe në ditën e gjykimit thotë pejgamberi alayhi salatu selam leysa lehu nësib, a i nuk ka hisë një jetën, e, jetën e, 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 e përtejme, në botën e akiretit, sepse qëllimi ka qenë që gjithë shka bënte për realizimin e synimeve të ti të jetës e kësaj bote dhe për edhoj, nuk ka se qëfar të krekoj kuj njëri në ditën e gjykimit. Andaj kjo shumë rëndësishme, pra, Tre janë kategoritë e njerëzve. Ata cilët i bëjnë punët vetëm për hir të Allahut, ata cilët i bëjnë punët për hir të qëllimeve, synimeve, dëshira dhe pasioneve të tij. Kategoria e dytë. Kategoria e tretë, ata cilët i përzin edhe për Allahun edhe për dynjan. Pyetja është, cilës kategori i përket o musliman? Cilës kategori i përket o besimtar? Cilës kategori i përket o ti njeriu që pretendon se si beson Zotit plot fuqishëm? Cilës kategori i përket o ti musliman që pretendon se vërtet e don Allahun e madhërishëm. Që të zbatohet dhe të realizohet kjo hadith, ka që i rëndësishëm në jetën ton, men ahabbe lillah, wa ebb gada lillah, kush don për hirtë Allahut, dhe kush uren për hirtë Allahut, kush vepron për hirtë Allahut, pra kush jebë dhe kush zbrapset nga dhenja, për hirtë Allahut gjele gjela, pra gjithë shka për hirtë të zotit, fëka distek me iman, ky e ka plotsuar besimin e tij, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pash të madhin Zot, kush është ai njeriu i cili ulet, qëndron me veten, analizon vetveten, i bën pyetje vetvetes së tij në mënyrë që të kuptojë realitetin, në ku, në mënyrë që të kuptojë gjendjen, në mënyrë që të kuptojë rrethanat, në mënyrë që të kuptojë ku janë gabimet, në mënyrë që të kuptoj pasojat e gabimeve ose shkaqet e gabimeve, pse erdhën dhe pasojat e, e edhe ndikimin e gabimeve dhe në fund fare të ndërmarr kurimin e vetvetes së ti të të atyre sëmundjeve të zemrës dhe të veseve negative për cilat pejgamberi alayhi salatu sallam na ka lajmëruar se preshinjet e kiametit është se njerëzit do ta prishin zemrën e tyre, do të mbushen dhe do të pushtohen nga mendjemadhësia, nga arroganca, nga lakmia, nga konkurenca, nga smira, nga zilia, nga inati, nga armisia, deri dhe nga zulumi dhe padrecia. Të gjitha këto janë përmendur në hadithet e pejgamberit, alihi salatu vë salam. Imaginoni, një person i cili ka smirë, një person i cili ka zili, një person i cili është është pushtuar nga xhelozia e tepërt, një person i cili është arrogant, është mendimadh, një person i cili i pëlqen vetvetja ti, A mendohet se ky njeri do të dojë gjithmonë për hir të Zotit dhe do të uroj dhe do të urrej për hir të Zotit? Pra, gjithçka që e don Zoti, duhet ta duam dhe gjithçka që uren Allahu, duhet ta urrejm. A jemi ne, do besimtar të vërtet, të sinqert, që ta realizojmë këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, duke pranuar fillimisht që jemi apo jo, pjesë e së mundeve dhe veseve negative në zemrën tonë. Nëse dikush për muslimanëve, thot, ose gudzon thot, unë jam i pasër në zemrën time, jam i pasër në shpirtin tim, sa i pasër je? Në shumisë e raseve në sot përshikojmë në jetën sociale dhe shoqërore që njërzit janë në kris, janë në kris morale, janë në kris të ndërgjegjës e tyre, janë në kris të qëllimeve të tyre, nuk arrinë do të bota komerciale, bota interesit, qëllimet, pasionet e ndryshme të jetës e kësaj bote, qëllimet për përfituar dhe synimet për të përfituar sa më shumë, lakmia e tepër që është shfaqur në shumicën e njerëzve, por dhe arroganca, por dhe mendimësia, por dhe armisia, por dhe inati, Përse njerëzit përgojojnë njëri tjetrin? Përse njerëzit merren me fashë theme? Përse njerëzit nuk shkojnë mirë me njëri tjetrin? Përse njerëzit qeshin në fytyrë, por fshehin diçka në zemrën e tyre? Përse njerëzit nuk duan që ti të përfitosh ose ti të kesh sukses ose ti të kesh një mbarvajtje të caktuar? por gëzohet nëse ti gabon. Një, ne gëzohemi kur gabojmë ne me njëri tjetrin, edhe pse mund të shfaqim sikur ja duam të mirën njëri tjetrit. Përse e gjitha kjo? Sepse zemrat janë të somura, sepse veset negative nga ato ne jemi të pushtuar dhe po rrjedhoj. A jemi të sinqert me të vërtetë? Pra, po të shikojmë me vëmendje këshilla të këshillosh për mirë dhe të tërheqësh vëmendjen e njerëzve, të tërheqësh vëmendjen e tyre për e, një gabim, një ves, një problem, një padrejti, një gjuna e, që ata bëjnë, është pjesë kulminante, është pjesë thelbësore e fesë islame. Që do të thotë Ne pa tjetër duhet të urdhërojmë për të mirën dhe të ndalojmë nga e keqja, të atërheqim vë mëndin njërzve për gabimet e tyre. Sepse është e vetë mja formë që të ruhet një shëqëri me me virtytet e veta të larta, një shoqëri e konsoliduar, një shoqëri e mirëfillt që edhe pse do ket të ketë gabime të njerëzve në mesin e kësaj shoqërie, por të paktën është e konsoliduar dhe arrim ta kapim gabimin, arrim ta luftojm gabimin, arrim ta kurojm gabimin ose të kurojm zemrën tonë prej atyre gabimeve e kështu me radhë. Tani çfarë ndodh? <clears throat> Vërtet njerëzit këshillojnë dikë sepse ose me mi themi u atërheqin vëmendjen dikujt, sepse nuk kanë interes me të. Dhe për për rjedhoi flasin, madje dhe mund të përgojojnë. Kurse për këtë tjetër i cili ka bërë të njëjtin gabim, ne nuk i flasim atij. Përse nuk i flasim dhe përse nuk e këshillojmë? Sepse ndoshta ti ngel hatrin ose imbetet qefi, ose kemi interes për të, ose kemi frik nga i, kurse nga kjo tjetëri nuk kemi frik, me këte nuk kemi interes, me këte nuk kam diçka që më lidh, atër e këti i bërtas, këti i flas, ndoshtak edhe këte e përgojoj, kurse këte jo, qëfar ndodh, nuk jam i sinqert. Atër nëse unë do të dua një njëri, do të dua për hirtë të zotit. Këtë dy bashk, nëse këj bën gabim, ka nevojë për mëshirën e Zotit dhe unë orientoj tek mëshira e Zotit. Nëse ky bën të mira, unë e nxis për të mirën. Ky që bën të mira, unë e kam zili. Ky që bën të këqija, unë gëzohem se bën të këqija. Kur sinqeriteti e pra, çështja e zemrës. Dhe kur thot pejgamberi alayhi salatu sallam men ahabba lillah wa abghada lillah, kush don për hir të Allahut xhelle dhe urren për hir të Zotit, të gjeshti se cilat janë gjërat, të gjitha ato që i don Zoti dhe të urresh gjithçka që urren Allahu i madhërisëm, do të thotë që zbatimi i këtij hadithi nuk vjen vetëm se nëpërmjet pastrimit të zemrës, të kuptosh realitetin, të kuptosh vetveten kush je në mënyrë që kur të ndërmarrësh një veprim, kur të vendosësh për diçka, kur të japësh një gjykim, ti je i drejtë, ti je i vërtetë, ti je i sinqert. Me lenin Allahu xhelle xhelalu në pjesën e dytë të misionit pas një pauze pra do të vijojmë në shpjegimin e plot dhe përfundimin e tij të hadithit pejgamberit alihi salatu wa salam. Bismillah rrahman rrahim Ja ku jemi në pjesën e dy të emisionit për të përfunduar dhe shpeguar hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men ahabba lillah wa abghada lillah hadith që transmeton Imam Abu Davudi në Sunenin e tij nga Umame el Bahili i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush don për hir të Zotit kush urren për hir të Zotit kush jep pra vepron për hir të Zotit dhe kush zbrapset nga dhënja nga veprimtaria për hir të Zotit faqad istakmal al iman ai ka plotsuar besimin e tij dhe përmendëm se jo çdo musliman i cili i falet Allahut, jo çdo besimtar i cili lagjiron, jo çdo njeri i cili e këndon fjalën e Zotit, jo çdo njeri që bën hatme, sa njerëz sa për njerëzve kemi që bën hatme të vazhdueshme dhe kjo është, të domethënë diçka e mirë, por nuk është e mjaftueshme. Nuk do të thotë që bëre hatme e ke besimin e plot. Nuk do të thotë që falë namaz e ke e ke besimin e plot. Nuk do të thotë që agjërove me përkushtim për gjithë në gjatë gjithë Ramazanit dhe ti e ke besimin e plot. Përse? Sepse të gjitha këto janë detyra që nëse ne në i kryejm, duhet të kuptojmë ai i kryejm në formë mekanike apo vërtet në formë shpirtërore. Por dhe nëse kemi futur dhe e dim shumë mirë që duhet të kemi pjesë, ose do të marr pjesë anë shpirtërore. Anë shpirtërore është e plot apo është e cunguar? Është plot apo është e mangët? Është e plot apo e përzier? Është e plot apo ka brenda gjëra të cilat do të thon, po të analizojmë me vëmendje do të shikojmë se zemra jon, shpirti ynë janë pushtuar nga veset negative të smundë zemrës për cilat ne folëm që do të thotë sinqeriteti vërtet është diçka e rëndësishme, andaj dhe është e vështirë. Nuk është e lehtë të jesh i sinqert. Nuk është e lehtë të jesh i drejt, Nuk është e lehtë të jesh i vërtet. Nuk është e lehtë të dorëzohesh dhe nënshtrohesh Allahu xhel le xhelalu pa kushte ti me gjithçka që lidhet me qenien tënde. Por është e vështirë, por jo e pa arritshme, sepse Allahu i Madhërisëm nuk të ngarkon ti për diçka që ti nuk e mundësi të bësh, e me gjithët Allahu të quan besimin, Allahu të bën të vlefshëm besimin, nëse ti e besimtar, nëse ti e musliman, ashtu dhe më thënë i përgjithëm si kur njërës dhe tjerë, por nuk arrin do të plëtsosh të gjitha parimet, dhe nuk arrin do të dërzoesh dhe nështroesh të rësisht me të gjithë që njën tënde pastaj, sa përqindje ka marrë kjo, Uh, nuk imi dërzuar, dhe më thonë, në kash përqindja, apo se jemi nështruar plot në kash përqindja, atë e din vetëm Allahu i madhërishëm në ditën e gjukimit, kur ne t'japim logari për gjithë shka që kemi vepruar. Por të pak tënë, muslimani mirë, me shenja të mira, me sinjale të mira, është ai cili mundohet. Sepse, thjesht mundimi për të qenë i mirë dhe pse nuk u plotësove tërsisht, është pjesës e mirës dhe ti je futur në shinat e të mirës. A nëse ti mendon se je rregull, pretendon se e mirë dhe nuk e nevojë për ti tjetër, atëre e që fa ndodhë, kjo është thjesht një mashtrimi vetë vetës. Sepse, janë të rralë ata njërës të cilët vërtet e kam plëcuar në gjitha parimet e tyre besimin e tyre. Edhepse nuk e kam plëcuar disa të tjerë, është i vlefshme i besim, por sa mund të meritojmë në shkallët e gjenetit dhe ndoshta, për ndikimet negative që kemi ndaj punëve nga punët që ne veprojmë, a mund kemi padrejti e zullume, mizori të ndryshme për të cilat ne meritojmë dënimin Allahu xhelle xhelalu? Të gjithë kjo do të jetë pjesë e peshorës në ditën e gjykimit. Kurse në jetën e kësaj bote, nëse njerëzit ndahen në ata njerëzit më të mirë që e plotësojnë besimin e tyre me veprat e bukura të tyre, edhe njerëz të tjerë të cilët janë muslimanë të rëndom musliman dhe besimtar që nuk kanë dallim nga njëri tjetri dhe mjaftohen me më ato adhurime ashtu në formë mekanike, në formë fiktive dhe u krye kjo çështje. Por kemi edhe një kategori të tretë këtu që u përkasin këture njerëzve në pamjet të parë, por mundohen të jenë si këta njerëzit të mirë. Këta njerëz që duan vetëm për hir të Zotit, këta njerëz të cilët urrejnë për hir të Zotit, këta njerëz që kur e japin diçka, japin vetëm për Allahun dhe nëse zbrapsen nga diçka, zbrapsen vetëm nga Allahu xhel xhelalu, pra mundohen të jenë të tillë, atëherë dijeni se edhe kjo pjesë është pjesë e të mirës. Edhe kjo pjesë është pjesë e të mirës, sikur Omeri radhiyallahu anhu që ishte nga njerëzit më të mirë, nga njerit më të shquar, nga besimtarët më të fortë në ato momente kur i tha pejgamberit aleyhi salatu vesselam se ai e donte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ditës të Buhariu, e donte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë, më fal, e donte vetveten e tij më shumë se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çfarë i tha pejgamberit? Nuk i tha që ti nuk je musliman, nuk i tha që ti nuk je besimtar, thjesht i tha nuk e plotësuar besimin. Në këto momente, a ishte shte omeri njëri i mirë, Ishte shte njëri i mirë. Shfar i tha, omeri radiallahu anhu, al ana ja rasul Allah, tani o i dërgurja Allahot, enta le ahabu i leje, hatta min nefsi, ti je me mi dashu të këmua, se sa vetë vetë vetëja ime, pra nuk do të thotë që ti nuk e plotësuar besimin dhe nuk e njëri i mirë. Si ta kuptojmë të mirin nga jo i miri, e kuptojmë nga përpjeket e tua, e kuptojmë nga mundimet e tua, që ti mundohesh dhe përpjqesh sado që të jesh pjeset mirës, atëherë ti do të numërohesh nga njerëzit e mirë të Allahu Gjelle Gjelalu në ditën e gjukimit për ndryshe Ne na ka lajmëruar pejgamberi alayhi salatu vesselam për shumë vepra, për shumë punë, të cilët hyn tek veprimtaria negative e njerëzit, në përmjet të cilës a i meriton qërtimin, por mund të meritoj dhe dënimin Allahu Gjelle Gjelalu, dhe unë të të mjaftohem në mbyllje të këti emisioni, të këtë shpegjibit të këti hadithi, vetë me një hadith tjetër të pejgamberit Alehi Salazaram, të cili do të japim ko dhe hapsir belenë e zodit, për të shpeguar në një emision tjetër, për thjesht për t'a përmendur si koncept. In në ahuaf ma ahafu ala ummeti, e shirkul asgar, gjëja që un kam më te frikë për ymetin frik tim, është shirku i vogël. Pra, jo shirku i madh që të nxjerr për fesë. Ti je pjesë e muslimanëve, po shirku i vogël që vazhdon të jesh pjesë e muslimanëve. E pyetën ja Rasulullah, "Wa ma shirku al-asghar?" O i dërguari i Allahut, për çfarë shirku po bëhet fjalë? Ky i vogël, kush është? Cila është? Thot pejgamberi alayhi salatu sallam, "Ar-riya sufaisia." Pra, pas ka frikë, ka patur frik. Pejgamberi alayhi salatu sallam se do të sundohet dhe do të pushtohet ymeti i tij. Pra në shumicën e rasteve nga syfajsia, ku ka syfajsi nuk ka sinqeritet. Ku ka syfajsi nuk ka drejtësi. Ku ka syfajsi nuk ka vërtetësi. Ku ka syfajsi atëherë nuk ka besnikëri dhe pastërti të plot të zemrës sepse do të hyjmë tek ata njerëz të cilët i kanë përziar punët e tyre ndoshta i kanë bërë për hir të Zotit, por e kanë përzier dhe për syfajsi, ose ndoshta e ka bërë gjithçka për syfajsi, atëherë nuk ka vend më sinqeriteti. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu na vjen vazhdimisht me hadithe të bukura, me hadithe të rëndësishme, me hadithe brillante nëpërmjet të cilave na e tërheq në vëmendjen në mënyrë që të analizojmë vetë vetveten tonë. Men ahabbalillah. Kush don për hir të Zotit? dhe kush urren për hir të Zotit kush je për hirtë të Zotit, kush zbrapset nga dhënja për hirtë të Zotit, fa ka distek me lel iman, a i ka plëcuar besimin e ti, thot pejgamberi, alehi salatu e selam, e pra qëfar kërkohet pra nesh? Filimish kërkohet dituri, sepse sinceriteti nuk vjen vetëm se në përmjet diturisë, Ina ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u, sot Allahu ma dhrishu al-Qur'an famulard vërtet. Allahu xhellal xjalalu e kanë frikë janë të devotshëm për të njerëzit e dijes, të diturit. Pra, ne nuk mund të shkojmë në sinqeritet dhe nuk mund të arrijmë devotshmërinë nëse nuk kemi dituri. Gjëja e parë që të fitojmë këtë sinqeritet dhe të bëjmë gjithçka për hir të Zotit është dituria pasaj diturija të shtynë ty të jesh i sinqert dhe e praktikës konkrete në jetën e përdiqme është që ne të kuptojmë se cilat janë ato gjëra që Allahu nuk i do dhe cilat janë ato gjëra që Allahu i uren dhe ne duam ate që dënë zoti dhe urem ate që uren Allahu gjele gjilalu por Natyra njërzore është e tijet që pa tjetër do të gaboj. Shfarë ndodhë? Atëhere, nëse gabon, ka një zotë që falë. Nëse më katon, ka një zotë që më shiron. Nëse bërë e pa dreci, ka një zotë që pranon pendimin tëndë dhe kërkimin halalik ati personit tjetër. Nëse ti vërtet, natyra njërzore e jotë ja gaboj, atëhere dije që rruga e zotit është këtu dhe ktheu për të këzoti. Sepse, Allahu i madhërishëm, asë nuk e ka ngarkuar njëriun mos të gaboj A senhora. Pra, mos gaboj fare. Êshtë e pa mundur sepse a i vetë e din shumë mirë në tyrën tonë, por ka ndryshim nga i person i cili gaboj një herë, dy herë, pes herë, apo ka një gabim, apo ka dy vese, apo ka tre vese, dhe mundohet të jetë pjesës e mirës, mundohet të largohet nga to vese, mundohet të largohet nga to gabime, që ti bëj gjirat vërtet për hirtë Allah u gjele gjelalu, kjo është ndryshe nga i person i cili gabon dhe nuk don ja di. Gabon të adi. Ga bon të dytën dhe nuk do në të adi ja ka vonë një gabim të tretë, një mëkat të katërt, një gjunah të pestë dhe në fund fare ai domethënë e shikon që është rënduar me mëkate, e shikon që është rënduar me zullume, e shikon që është rënduar me padrediri dhe nuk arrin të bëjë dot analizë vetë vetvetes së tij. Përse? Sepse nuk është i sinqert, përse? Sepse nuk ka realizuar këtë hadith pejgamberit alayhi salatu vesselam. Andaj Dituria është ajo që na bën fillimisht me dije se çfarë don Zoti dhe çfarë urren Allahu në mënyrë që të duam atë që don Zoti dhe të largohemi nga ajo që urren Allahu subhanahu wa taala, por dhe në komunikimin ton, në marrëdhëniet tona reciproke, ne ti bëjmë çdo gjë për hir të Allahut xhelel xhelalu, mos të mbajmë hatër dikë dhe të shkelim të drejtat e dikujt tjetër, mos të bëjmë dallime mes njerëzve, mos të bëjmë dallime me në veprimtarinë ton, por të jemi unik, të jemi të drejtë, të jemi të vërtetë, të jemi të sinqertë, të jemi besnik, të jemi të pasur gjithçka për hir të Allahut xhel xhelalu, vetëm atëherë ne jemi dorëzuar dhe nënshtruar plotësisht Allahut fuqi plot, duke dashur atë që dën Zoti dhe duke urryer atë që uren Allahu subhanahu wa taala. Elusim Allahun e Allahu madhërisëm të na falë dhe të na mëshirojë me mëshirën e Tij të gjerë. Elusim Allahun Subhanehu wa taala ta forcoj besimin ton me vepra të mira konkrete dhe këto vepra të mira qofshin shkak që ne të ndryshojmë kursin ton për më mirë, të ndryshojmë realitetin ton për më mirë, të përmirësojmë gjendjen ton për më mirë të duam për hir të Zotit dhe të afrohemi në të gjitha ato gjëra që i don Allahu i Madhërisëm dhe të largohemi nga ato gjëra që urren Allahu i Plotfuqishëm. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.